Se më erdhi pak më ngjyra kur ka dhe debat, mendoj ose ka kundërshtrime ndryshme, po debatin e kisha fjalën për konstruktiv. Tani gjithë secilin të tyres ka kredibilitetin e vet. Dhe ai zmadhojmë apo i zvoglojmë fondacionet që kam lidhur ato fonde me që kanë qindra miliona euro, po të themi diçka që nëse do ta kthejmë që e din zoti shtëpisë që është kryeministri, atëherë tecim në tjerët edhe ta mbaj barën i zoti shtëpisë. E para. Unë jam personalisht po flas për veten time që kam folur këtë ditë edhe kam biseduar me mira shqiptar, të cilët kam fol me mua, nuk kam fol me kryeministin as me ju. Dhe kam marr këtu dhe dëgjova dhe më ngrohi ajo që tha kryeministri, jo ajo që thatë ju, që edhe këto qindra miliona euro kanë dëshirë shqiptarët na shojnë dhe neve këtu, dhe neve ta dim se ku shkojnë dhe ti themi shqiptarëve shkun këtu. Qofse ka marrë këtë tyrjes, pak të këshurin gjove kryeministrin dhe kjo më pëlqeu. Qofse neve jemi vetëm për fondet tona, po i majmë vetë, po vazhdojmë, po i bëjmë ashtu si ke tezgat që kap një i fute ke i shpi, kap i tjetër dhe ajo nesër bjen nga tërmeti, unë mendoj që Shqipëria ka arkoa të kryoj ca standarte. Unë jam kajo që tha kryeministri që neve jemi një gardiant moralit sepse nuk jemi Zvicra, si jemi as Gjermania, as Amerika që ka shumë institucione ekuilibruese që i mbajnë gjërat. Kështu që të lutem, do t'i mshoj asaj në qoftë se kam dëgjuar mirë nga kryeministri që edhe ato qindra miliona euro që janë, do të shikohen deri në detajin e fundit. Një, e dyta, për sa i përket shtëpive që thot, është variant shumë i mirë, por ato që i kanë duhet hyrë në pjesën e bamirësisë të japin me kosto ashtu siç duhet. Unë ju falenderoj gjithve dhe ato që dinë ekspertë që do të na thonë që kjo shtëpi mban dhe nuk rrëzohet nga tërmeti si i ka parametrat, por ai që do të na japi shtëpinë duhet të ulë çmimin ose lloj tjetër po i shërbejmë atij. Lutem që këto gjëra duhet të jemi të qarta. Zoti Rama, po të themi diçka dhe e kam biseduar me Marinin përpara se si të vinim këtu. O do të bëhet i gjë siç duhet ose unë me Marinin në tavolinat e tjera nuk do të jemi këtu dhe do të vazhdojmë me fondacionet tona. Ndoshta zoti Rama si ke tezgat, po më mirë si ke tezgat dhe faqe bardh ke shqiptarët, se sa të themi që fondacionet kanë dhënë pak si janë qindra miliona euro. Tani, në qoftë se ka ardita që neve, që nuk jemi pjesë e politikës, po jemi pjesë e një respekti popullor, bilës do të kërkoja, po e kisha lënë për takimin tjetër, unë mendoj që edhe shumë figura tjera, që janë figura që populli i don dhe kanë treguar në jetën e tyre kredibilitet, besueshmëri, pse mos të jenë? Dhe të jemi të qetë që të paktën ke kjo pjesë, mos të fillojmë se sa të marrë tërmeti, ne atë po presim të shajmi nga pak me njëri tjetrin, se nuk rrim dot. Kurse Shqipëria ka 1 milion e një halle, nuk është koha më ushajt, është koha që hajde të bëjmë diçka. Nga fillimi deri në fund, na i thojnë një herë bravo shqiptarët. Unë ndjehem i nderuar, zoti kryeministri që jam këtu, po me kushtet që unë kam dëshirë dhe me ato që i dëgjova prej teje. Qofse fondacionet janë vetëm për një pjesë të vogël dhe pastaj janë 100 milionë euro që zoti i shtëpisë i mbetet që ta majë banën kryesore, unë nuk jam dakord me atë. Një minutë. Gjithë kanë dëshirë të flasin tani. Unë kam namin që jam diktatori, po diktatorin e pas kam kratmajt, që s'duro ka fare. Po gjithë diktatorët për të mirën punojnë. Ajo i bën diktator, se kanë ke e mira. E mira i qonë diktatorët dhe i në ekstrem.